Çfarë bëri bashk? Tom Doshi shfaqet në të njëjtin ambient me ambasadoren Yuri Kim. Ish deputeti Tom Doshi, i cili është shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është vënë jo pa herë në qendër të deklaratave të ambasadores Yuri Kim. Yuri Kim me ngulm ka kërkuar që ai të mos jetë pjesë aktive në politikën shqiptare. Por ndonë se non grata i ka ndarë, Zoti ka bashkuar Doshin dhe Kim. Ata janë parë sot të pranishëm në katedralen e Shëmpallit në këtë qytet, teksa kanë marrë pjesë në meshën e zhvilluar me rastin e Pashkove, meshë e drejtuar nga kreu i kishës katolike në vendin tonë, im Zot Arjan Dodaj.